Aja al al ala l-falah Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Të nduruar vlëzër dhe motra muslimon Mirë se vini në misionin e radhës Pyutje dhe përgjigje Në përmjët Facebooku dhe krenaritës në misionin e 30 të radhë. Shkem të pytja pa humbur kofare për shëndeti hoqin dëruar. Unë jam një besimtarët që fali namaz, jam e ndere, por para 4 vitë me ka vdekur nëna. Me kanë thënë se në basë e fundi të namazit përveç lutjeve që i bëj, është mirë që të thëmë sore në liklas, apo të këne njërë se si kullu vëllah. Shtatë herë, për shpirë të nënës time, ju lutem të masë qarën e këtë sa është të dëbishme dhe preferuar, ke për nëntime që ka vdekur sepse kam lezuar, se një të vdekur i mbyllet tefteri kur shënon, kur shënon të mirat se vapët dhe gjënaat, gjatë jetës përveç lutjes se vladet për prindrin. Allah ishë përbleft. Jo, nuk është të vërtit që përpës e vladit për prindin, por ka dhe të mirat tjera të cilat ishkojnë njeri u të vdekur, ishkan, ishkan istikfari i mëslimanve, kur bin binë të istikfari për te, krejtë mëslimant, binë istikfari për shamull, ne thejme Allah pas më shru në anën tane, akrabajet të afert mëslimant pranohet për te. Pas taj, nëse kalon ndonjë sadaka, ka ndonjë lëmosh, kalon, kalon përmas, mas, kalon kalon hajrat, kalon dije e tjera e tjera, i shkojnë po një perrogë që është më rëndësi për ty këtu për momentin, është që fëmiu e vladi e hajrit sikur ti inshallahu teala, me lut për prindin tan, me lut për te, jo me lexu Kur'an, me thon kulb Allah edhe tër pas më tër, por me lut për prindin tan e motër, me lut për prindin tan. Ne de facto për çdo namaz lutemi për prindërit e tan. Të të Kur themi Rabbana akfirli wali walidayya yawma yaqumul hisab, ozat, zot falë dhe prindërit mi dhe të gjithë muslimanët ditën që do të bëhet kiameti ti lutesh për të çdo namaz edhe pas namazit të çon dorë të lutesh pa dhënë sejdë namazën na afile lut Allahun azza wa jall me ta mëshiru nanën tane, bashkë, gjenetit, të nëmë, me bo varë nanës të nëmë, bashkë, për i të gjenetit, kapsh për kushtëve të gjenetit, me ndërëqo varë, me lecu jetën vërreza, me falë më katët, për dhe ne me në taku neve bashkë me të, me për shushpitin asaj atje, dhe kështu më radha me radha Allah i madhruar, me mëshiru e nanën të nëmë, dhe më mëshiru të gjithë musliman të cilët kanë vdekur para saj. Shkëm të pyjtja radhës, Assalamu alaikum, një komend për dësa njerës që pëthojnë se me në guefe nuk banas me hangër bukë. Ata njerës janë njerës keqa dashës dhe janë njerës cilët talën me fejë, talën me dinin Allahot. Sepse kej bije që feja pas ka ardhur me në ngarku e neve. Kej bije që feja koka të diqka që e randë dhe njeriu ju të përnën me fejë, e u gati se o keqë. Fjallë të tila janë kufër. Fjallë të tila që se njeriu ju më prej dinit. Që si njëri për dinë, ai gara bën me dinë të Allahut. Kur bën njëri ai gara me dinë të Allahut, ka bëj gara me Allahu Nazza wa jell. La ilaha illa Allah. Qul e billahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazeeun. Ka than Allahu Azza wa Jal thuaj atyre munafikave, a me Allahun, a me të dërguarën e tij, a me argumentet, a me Kur'anin, a me dinën e Allahut, po talle ju në njerëz, qat kafartum ba'd imanikum, ju keni dal për dinë keni bë kufër tashmë. Është kufër, është kufër është dalë pe dinit, njeriu me bëhet garë me din, me thon dini, dini nuk le me hanë as buk, ai që le ngan fen, ai nuk mund del pe dere. Allahu na rujt. Ktu fjalë tranda, Dini Allahu ka ardhur për me për me për me sistemue jetën e njeriu. Dini Allahu ka ardhur për me programue jetën e njeriu. Dini Allahu ka ardhur për me bën njeriu të lumtur, me atë ditë vlerën e njeriu jetës. Së pari me atë ditë kuptimin e plot vlerën, me atë ditë kuptimin e plot jetës, vlerën dhe rëndësin që ka jetë, sepse është një jetë, njëherë ka lëllëzu nuk lëllëzën më, nuk lëllëzën më, e, mi a lerin, vlerën jetës, pas taj në kam se do të me njoftë kryusin të do të me njoftë madhështinë e zotit të do të me njoftë vëtë vetën të ndë, do të me njoftë ta afërmin të do të me njoft këtë gjithësi, do të mirat me njoft mjëra të kësaj gjithësie, me njoft me ditë si me shfridzue, si me jetue. Këtu ka ardini, Allah, o të zëzë u dhe tani më rënda kësaj, janë disa të këqia që të kanë dalue, sepse të këqia për ty, pra se me qenë për të tërkënd, të këqia tërkën, të për dënja, pra se me qenë për aheret, dhe të ka ardhru për të mira, sepse të jenë të mira për ty, për, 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 për sh me marr abdes, e me fal namazin, me ra zotit sejde, vetëm abdesa ka dobi. Kush mund ta mohoj? Sa xhirimin e ka dobi për shëndet. Kush mund ta mohoj? Kush është ai i cili mohon? Sa xhirimin e ka dobi për për këtë shëndet. Kush mund ta mohoj? Se mbulesa për femrën nuk është hajër për te, për dynja, para se më të jenë për botën tjetër. Kush mund ta mohoj? Se komata që kanë dalur zoti xheleshanohu, komata kush mund të mahaj se nuk është e dëmshme për këtë dynja, për njeri unë, për asë me kanë për aheret, dhe kështu më radhë, pra brenda kësajna, këti programi, të jetës, jetë program, Allah i madhuruar, ka ardhuruar gjëra, dhe ka ndaluar të tjera, që të cilat janë një interes të njeri ju, të familjes dhe të shëqëris, e më talë me këtu, është kufër, me thonë se me ngu njeri ju fen, mënet asbuk, i fenë, nuk mundet me hangë rasbuk, Allah hënaru i Allahu na rujt, për njerëzve të tillë. Po na vjeket se disa njerëz janë musliman, por e tolerojnë vetveten vetë, vetë kafaq. I japin hapësirë vetës edhe folin fjalë të tilla, të cilat kam frikë shumë se qesin në kufër. Allahu na rujt. Andaj do të marr istighfar për fjalët e tilla dhe mendimet e tilla. Çkem të pyetja radhas të, të nderuar Lazer dhe motra më musliman, sa të dish ata pse për punën e krishterizmit, se disa njerëz pothuaj thojnë që krishterizmi është parafe Islame. Çka kishte shumë të na tregue hoj në lidhje me këtë? Këta njërës dojnë me thonë, ideja apo pojenta që ndërën këtu se, apo ideja që ndërën se kështërizmi është para islamit dhe islami është i vjetër, andaj, ai që është ma i vjetër, ka qenë do është me qenë ma i këthjelt, ma i kulluar, ma i mirë, e islami është ma i ri. ai që ma i ri, që është ka më të si me qenë ma i mirë, se sa që është ta ma i vjetër, për nga originaliteti, pra original është kështërizmi, por jo, asë njëherë, asë takë fërë Allah. Islami jon, dhe Islami Isaut, dhe Islami Musaut, dhe Islami Ibrahimit, dhe Islami Nuhit, alayhis salam Ademit është një. Pra Islami nuk është i ri. Islami është i vjetër sa dhe vet njerëzimi. Islami është i vjetër për Ademit alayhis salam. Gjithmonë dunyaja ka jetuar me Islam. Gjithmonë Allah ka dërguar pejgamber që kanë thirrur në Islam. Por ajo që ka është e re është shëriati jonë po, legislatura, legislatura, forma, dësa forma të adhurimi, dësa halala dhe harame, po, por, islami se islam ka qenë gjithmonë, për shambull, Allah i madhruar ka thonë, Për Ibrahim në lejhi selam, kur ka qenë Ibrahimi, Allahu ka thonë, ma kanë Ibrahim o jehudin dhe nasranien, o lakin kanë hanifën muslimen, o lemi e kuminel mëshrikin, Ibrahimi nuk ka qenë i kryshter, as nuk ka qenë evrej, se ka thonë kështu, sepse dhe evrejtja u ka kujtë, kanë thonë Ibrahimi është i joni. Edhe Krishtart ka thënë Ibrahimi Joni, Allah pathet jo, jo, nuk ka të një krishtër, as nuk ka të një evrej. Por ka të musliman Ibrahimi, la ilaha illallah. Ka të musliman Ibrahimi. E Ibrahimi alayhis salam Allah pathet për te, Wa wasa Ibrahim wa wasa biha Ibrahim banih, wa Yaqub ya banih inna Allah së tafa lëkum din, felat e illa o anë të mëslimon, dhe Ibrahimi i këshëllaj bejt e vetë, por edhe Jakubi me pas, i këshëllaj bejt e vetë, dhe i tha, oj ju njerës, oj ju e vlatë të mi, O ju fëmi të mi, Allahu ka zxedhur për juve këtë din, Allahu ka zxedhur për juve islamin, andaj, ruju mos mësë ndryshe, vetëm duke qenë musliman, Felate mu illa wa entë mëslimon. Runu, o oh, vlatë të mjë fëmi të mi, runu mos që në zanë vëdekja ndryshe, vetëm duke qenë muslimon. Kjo kur, kur e Kur e Ibrahimi? Mëtë e Ibrahimi. Iakubi? Mëtë e Kur e Jakubi? Mëtë e Jakubi. Para Musaot, para zbritës e të vratit, para Isës, para zbritës e njëllit, po pra, muslimon. Pastaj, vetë Isë a.s. a.s u ka thonë gjematit vet, havarijunve, poplit vet, shokve vet, mështë vet, vet, që shë Allah ka të sejnë Koran, felemma hasa isa minhëm ul kufre, kale me nënsar ila Allah, kale lë havarijun, ahna nënsar Allah, amena billa, washhet bi enna muslimun. Dhe isa lehi selam, kër e vrejtit e iftar të shtë, të shok të ti, se nuk është puna bashmir, Isa Alehi Selam, i tha, fëmë të rëgën një mua, men ansari illa Allah, kushen me qëtemi shokt, të cilët më ndihmojnë mua në rrugt të Allahut azza wa jall. E havari jund, shok të Isao të thanë, nësarë Allah, në jenë ata që e ndihmojmë dinin Allahut, o isë, amen billah, kemë besuar në Allahut, u është hëdë, bi enna mëslimon, dëshmë të isë, se në jena mëslimon. Kush pëthët, i thtartë, e Isao të shok të Isao Nuk ka të bëjë me kreshterizëm Isa, nuk ka të bëjmë me kreshterizëm as shokët e Isa, nuk ka të bëjë, Isa musliman, shokët e ti musliman, por kreshterizëm e është ma i vanëshëm, së është rezultat i devijimit të islamit që ka ardhur nga Isa o Alehi Selam. Se kurse, që është devijim e islamit që ka ardhur në përmjet Musa o pra për nga ana historike është një periudhë, është një periudhë që ka ndodhur para Islamit, para Koranit tonë, po është një periudhë ku ka pësu devejim që e thi. Për ndryshe, qaj Islam që ka zbritur i saot, me pas vazhdu që shka qenë kohët i saot, dhe mas shokve ti, dhe, dhe të e ti, dhe të kishtë të qeni njëti që ka qenë kohën e mësaut, që ka qenë kohën e Ibrahimit, që ka qenë kohën e Nuhit, dhe i njëti dherë të pejgamerë jonë, sallallahu aleyhi o sallem, e pasaj libra të shajta, të zbritura ko pas kohë, paskohë, kanë për qëllim, për mi për trije, sa parime, kanë për qëllim me ndryshu disa senat vogla në legislator e jo në bazë, pëse në bazë jo, sepse Allah gjithmon ka qenë ja, gjithmon ka qenë, e Allahu i ka thonë Ademit, e ka thonë Nuhit, e Hudit, e Salihit, e Shaibit, e Ibrahimit, e Muses, e Ises, e gjithë pejga mërëve, se zotën ja, se zotën ja, dhe kiameti hak, rinjallja hak, gjeneti hak, pejgamber e Zotit të hak, me laçë të hak, këtu në kushtet e imanit, këtu nuk ndryshojnë. Allah kurrë nuk ka qenë dy, ka qenë gjithmonë vetëm. Allah i ka dërguar të gjithë pejgambert te bareke o taala, të gjithë pejgambert. Me thirr çka? Ani budullah, malikum në ilahin ghayru. Të gjithë pejgambert e kanë pas këtë mision. O ju njerës, adhoreni zotin ja, nuk keni ju zët jetër, për pas Allahu ta zë o gjelë. Pse kush tha pe që zotin ka e vladë, kush ta pe pejga mërëve që zotin ka nevoj për mish dhe për artak, kush, kush tha pe pejga mërëve që Allah ka nevoj për për shak e për rival, kush ta pe Cili? Pra në bazë dinë është një, ajo është islam. Ndërsa në legislator po ndryshon. Ndryshon sepse njerëz më herët kanë qenë më të fortë, kanë bajt më shumë. Thuhet se agjërimi ka qenë tre muaj dit, njerëz kanë duru më shumë, ndërsa sot ndryshon. Njerëz janë më adapt, andaj dhe sheria ti jon, legislatura jon ka ardhmë me me lehtë për njerëz. Ka ardhmë për shtatë, kohës, vendit, situatës dhe rëthanave, në të cilat ka jetu pejgamiri dhe mëslimant apo njerëzit në atë kohë, pastaj taj ma von, deri sëtë dhe deri në kiamet, këj koran duhet mi përshtat të gjithë njerëzë, për atë arsyje, në pajtim dhe një ujdi të krejt djetarve, islam, njerëzët me qëmë nuk kanë din zotit dhe qëka që është e pa mundur dhe pa arritur, sepse me momentin qëka është engarkuar, me momentin qëka është erant e pa për me bajt, që së në banë, Bjen, automatik e bjen për dispozite, bjen për dispozite. Për shambull, njeri është të smutë dhe a gjërimi rëzën njeriun, njeri në smutë rëzën ose që në spetalë ose mjë të krejtë. Ta shka bëhet, pra në këtë rast që këtë dispozitë, që këtë kë a që është tarës kushtë të nërmale për të bë e ngarkuar, bë e ranë, e pa dërushme, dhe bjen. Dhe që ka themi, i smut e hen Ramazanin. Apo, do të më falë në kam, po mirë më të marë kam, më të marë metë, tension i lartë, së punë është me nejtë në kam, apo së punë e në kam të ka marë zoti, së punë e në kam që ka tash, bjen që e dispozit me që ndru në kam, se së punë e rëdoran, edhe bjen krejt, edhe falë shullur, dhe kështu më radhë, në kondin të Allah në islam, dhe që ka e pa nuk ka. Pra din është i lehtë, së këthejme të islami, islami ka qenë gjithmonë një, në baza, ndërsa në legislaturë, ndryshën, prej pejgamerë i prej shëriati në shëriatë. Islami jonë, Kurani jon, Islami jon, në baza është ai që ka qenë kot Ibrahimit, kot Nuhit, kot të Ademit, e të Musa, e të Isa dhe kështu me radhë, qysh se ko. Me herët, për Islam është një, një dhe një, do të në betet një. Për atë arsye ne si musliman, jemi krenar, ne a më pasues jemi ne të mosaut të Isaut apo të krishterë dhe evrejt. Kush është më pasues? Për pra ata pejgamberi sallallahu alajhi ka thonë, "Nahnu haqqu bi Musa minkum." Ku ne ka thonë, Ka thonë një hodit Medine, një hodit kërënohen, dhe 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 mburën që kanë mësaun pejgamer, por pejgameri unë përthët, ne kena më shumë për parsin dhe e mësaut, se sa që keni jo e jëvrej, sepse jo e keni lëshur rrugën e tina, edhe ndërsa ne kena në haq, jene rrugën e mësaut, a.s. Një të njënë në them për kështarë sëtë, në themë me kërërërësi, dhe me dhe me brori, dhe me, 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 me ndërgjegjet plot, ne më shumë e ne ma fërje se sa që janë të kryshtarët. Isa është vëla jonë. Kush për mëslimani pranën me folë për Isa një fjallë të keqe? Kush pranën? Del për dinit. Pra ma shumë në ingojmë, ma shumë jemi në rrugën Isa të një mëslimant, sepse është islam e dhaj, sa sa qenë të kryshteret, një të gjatë të vrejt dhe kështë të mëral. Pra me plët krenari dhe mburje, thimi në jena në rrugën Isa të. Në jena në rrugën, saltë, në rrugën Jakubit, Ibrahimit, dhe kështë të mëral, deri të Ademi, a.s. Dhe dhe të jemë gjenet bashkë me ta, sepse jena ata njerëz që kanë rrujtur misionin e pejgamerve të Allahot, azze vë gjelë. Shkojmë të pyjtja radhës, unë janë falë më heret, për tash për harrej me shku me shku se për Allah është haram i madhë, të të lutë e përgjigjën, ku me shku e vla? Që shpë harrej me shku? Ku me shku që për harran? Nëse thupë për harrej me shku në gjami, dhe të me ta dikush. Nëse thupë që për harrej me falë, dhe të me ta kujtu dikush. Di e bërë veti masë, të të që Allahot bëri stikfar, la ilahe illallah, sepse drejt që i malkuar, të bën me harru namazin, të bën me harru gjamin, të angazhenë në këtë dynja, bëri stikfar, gjënahet të mëdha, gjënahet të mëdha, rezultat vinë dhe gjënahet tjera, prej gjënahet, gjënahetve. Subhanë Allah, Allah në arruj pe harame, vja rabel alemin, Falë namazin, o vëllah, falë namazën e bëri Allahu të sejdë. Pa namaz nuk të vjen jeta. Pa namaz jeta njeriu nuk ka kuptim nuk ka kuptim, jetë e njeriut nuk ka kuptim pa namaz, rruga gjenetit është e mbyllur pa namaz, është e gabuar, e ke devijur rrugën është devijuar, dhe dyrë të gjenetit nuk hapen pa namaz. A i cili ja kam syve gjenetit, a i cili dën me ju hap dyrë të gjenetit, la ilaha illallah, dohet me fal namaz. A punë është e kryer, është urdhëri i zotit tëndë. Shkojmë të pyjtja radhës, Selam aleikum, deshta me të pyet, a lejohet me fal me pantallona të shkurtur që janë më poshtë se gjuri? Shpresoj të lexohet kjo pyetje, po inshallah, kjo po të lexohet. Nëse je mashkull, po bën në më poshtë se gjuri më të fal. Po më rëndsi është, avretit vërejti të burri të mashkull është prej kërthize, mos po të do kërthiza deri në ngu. Deri në ngu. Guni, si mbas mendimit i shalat fort, nuk është avret, por kur zbëllot gurit, zbëllot, zbëllot edhe një pies e kofshës. Pre gurit në alë, pre gunit në alë, qaj ashtë, deri të këthizat, është një ashtë qaj pjesa e kofshës që quajmë le, është avret. Pra pre gunit, deri në kërthiz, edhe kërthiza është avret. Dohet me mlu kërthizën. E nëse është në ngu, që nuk dohet guni, bën me falë pa problem me emër të zotit. Shkëm të pyjtja radhës, jam një motër mëslimane dhe falë namaz, më e namazë, dhe mëndëm të jemi sjelëshme ndaj dajtë jirëve, jam e martuar dhe kam dy fëmijë, Pytja ima është se një daimi më fajsan se on një kam bërë familës së ti se hira për ma gji, dhe ka arnë shtëpinë ti me gruan dhe e ti më kanë rehë dhe më kanë shahë, kanë thonë fjallë të ndyta para burë dhe femive të mi, edhe pse on ju kam betu në Allah se nuk kam bërë se hire, por ata thojnë pse ti ke thonë gjithë nuk bën me bajt hajmalia dhe nuk bën me ju besu atyne që shkruan fal në për letra qka ju, nuk, qka ju nuk kuptani për atë arsye me thojnë se unë kam unë kam drejt në trup për që ata unë nuk besej se ata njerëz që shkruin hojgjë ndëruar të lutëm Ma jep një përgjigje se nuk e di se qka të bëj me qenë se dhe burë është shumë hidruar në dajën tim. Të lutë ma këthe një përgjigje se nuk kam tjetër kanë të apyti jam jetime. Pa nanë dhe pa babë, Allah të shpërblevë për këshila të mjera që pa jepni. Ti mu e tërko kësë prevuar. Allahu të barëke o tala kanë dhe në spravanë. Pas ka të spravu zoti shumë, të jesë spravuar me imanin tënë, imanin ytë, jët, bindja ju të në Allahën, dhe kuptimi ytë i mirë i fesë, të shumë mirë i kekshilu njerëzit, se së bënë më marë me këtu faltore, me me, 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 me të në argatë të dreqit, dhe pënojnë me dreq, dhe së konë me mbajtë hajmalia, sepse njerëzit mas për ato hajmalia, mujnë me qenë fal, pej falit, dhe është haram o kufër, Po dhe nëse janë me ajete koranore, njeri ju nuk do të mi u mbështet ama hejmalis, ha, ha, por i mbështetet Allahu ta zë u e gjelë, për atarësy e shumica e dërmuse nësë, nësë anore, prap se u lemave, kanë thonë edhe nëse hejmalia është me ajete koranore, prapse prapë është me mirë mësë më bajt, nga friga se mësë njeri ju për i mbështetet hejmalis, Allahu në ruajt, a ha, hejmalia, je vëtë me hejmalia me disa ajete koranore, po dhe këtë koranën bajt me vetë, që të bën korani pa dashtë Allahu azë u e andaj ne i mbështetim i të madhruar, dhe prej këtë ti ke kënë me në mbrojt. Ti ke spjegu të mamë që shë ke marrë veshë, për dojnë të në ka bëtë drejtë që për veti, e ka bëtë drejtë që për veti atë dhe familën e ti dhe kanë dyshun ty dhe nartë të kanë gjuhë, e të kanë rej para burrit tënë, për pirola që të burrit tënë, se ku ka burrë dhe muslimën, për ndrysh ata ishin do keqë, se marrë një rrinë njërit grunë në shpe, nuk është lehtë, por Allah është për atë, për sabri që ka bo, edhe Allah paguft, Allah. të Allah të paguftë, e këma që Allahu, te ke bo ata që me bo, dhe që a ku prej te që është kërkuar, i ke bo be, së një me pastërt, nuk ju kanë bo kur gjë Allah në arruaj, por ata ka kanë tranu, i ka bo dreqi për veti, dhe nuk e që ka i bën, burë është të hidruar në ta, ka të drejt plësështë mu hidru burë në ta, dhe burë, ka të drejt me thonë ati dajes, më, derin kiamet, ti shpinë temë nuk gëzën me shkel, sepse doja e jëtë nuk ka të drejtë me shkel shpinë burri e burrit tëndë, pa lejën e burrit tëndë. Sa e nuk është e dojës, është e burrit tëndë, a nuk ka të drejtë, por atë e ka bë drejtë që për veti, e Allah e ka nalë burrit tëndë, i ka të ju saber, edhe ty, e Allah i shë përblef të dyve dhe ju pa guftë. E këshila e për ty është, të qëtësau, mësë është të vetë e sikletë, nuk para që së pravohësh, njërë akuzonën moral, ojshë, rëdjallon hagru me mirë se ti, edhe se krejt dynjaja, dhe është akuzua në maral, dhe kështu maral, Meriemja alejha selam, është akuzua në maral, la ilaha illallah, është akuzua në maral, dhe njerëzit akuzohen, kush për atë dhe kush për këte, mëslimën së pravohen, por Allahu, ka me qitë selamet, është akuzua Jusufi, alejhi selam, dhe është futë në burg, dhe ka qedru një kohë të gjatë, por Allahu, në zori për burgut, edhe dhe së pastrej, për dhe ashen atje e së edhe ty Allah, edhe me rjemen e së edhe ty Allah këmë të së me emre ti të barek e o te ala, elhamdulla që ki atë bur e thmi, e nëshalla e në në rrugë të, të tanë, dhe falni namazit, dhe madhërën e Allahun, e kja kalon, kja kalon, e da e smi Allah të drejtoft, dhe të odhëzoft, se të nuk jenë rrugë të Allahot, se pas që në rrugë nuk vjenë mëslimanës, mesës tane, mi me gjunë shpe, e me tranu para burrit, e para thmive, nuk vjenë, këtë duke, duke mëse pasur, asë një argumë, por thjesht dëshime nga djali malkuar, i cili komarak me shtin nga të njerëzit me zveti, e në veç akraban, Allahu në ruajt. Shkëm të pytja radhës, thëti kam dy pytje, i fali pesko të namazë regullishtë, dhe të varë gjyshës ti i kam bjëllë lule, të cilat shkaj dyherë një dite dhe u jiti. A kam bërë mirë që i kam bjëllë, apo ka bëm gabim? Ja ke bëmë gabim, kërë mirë që a që ke qëllu heqë, pëse ka thonë që ke ka thon i, lule, i ke bëmë po mirë? Kështë ka thonë ti me shkoj me mill lule, ti ke pa kryshterta, i ke pa po ti komunistata, kështë tha ti me shkoj me mjë lule të vorri. Kë e gjetë ato? A e gjetë të shënuar dikun, apo të tha dikush ka me lule? Me pas qenë ashtu, ta në kështë më e lullë në për vërreza. Kërkush nuk a thonë, ajo është bidat, vërët lehen, ashtu që shenë. Bënë me regullu vërën ka pak, o fjallë ka një hërëshamet shumë, mja të bu dhe, më së përshlu mja la një guri nanës të kryt, apo babës, e një të kam, mja shenua një amën bënë, sepse po për përzit për vërrezave të shumëta, filani bia filanës, apo filani biri filanit, ka lindë këtë vetë, ka vdhe këtë vetë, edhe kaqë me ditë kovorë i babës tanë, e nanës tanë, këtë i gjyshës tanë, me lutë Allahën, me madhru dhe kaqë. Ndërsa me mdhe lule, kështu kërkush dë nuk a thanë, ke bo keqë, edhe të thahen, edhe më së mërë me të mu, më së babidate. Pytja dy lehet festimi dhe lindës për shamull të përgaditët një mbelsirë që hahët, me antarët e familës ose në dëni apo me kushëri dhe lejohet me jauruhe dhe të linde dikujna zotë shpërblirë. nuk lejohet asme festu dit lindje, as mba me mbajt dit lindje, as me qit në një mëllësim për dit lindje, as me auru një anë tjetërit, as kur gjo. Këto e në bidate nuk kanë punë në muslimën të kur gjo. Kë, kë, këto bidate ka nfyt, në kanë ardhër dhe në prunën shpirtin e në fëtë, në kena në punë me këse bidate. Mësë fëtë një bidate në din, së pasë e dinin, a dhërë në Allahun, që shë në ka Allahu, të bare ke o ala, dhe që në ka përësit pejgamberi sallallahu aleyhi ve E jo me prezit dinin tonë, me tradita dhe, badi, dhe bidate, të cilat vim për lindë dhe vim për endimi, vim për komunizmi, vim për kishtërizmi, vim evraizmi, vim për botës lindore dhe në prezit e që është prezit feja të është prezit feja evrajve, pa pëtës mesat kryshteret, pëti kryshendelat, pëti e kryshendelat, falj, viti ri, e kujna është? A është të tynë, asë është të tynë? Pëti, festimi i, i, i datë lindjeve, kujna është? Martesat këtë formë që i bojnë, a është të tynë huja? Dhe shumë sen e tjera, po edhe, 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 edhe varrimi i të vdekurve dhe ceremonit fetare, dhe shumë gjana tjera. Pëti të kryshteret, pëti, a ma ta që dinë, të kujna janë? Nuk e dinë, por kanë të lërua, të lëra pak aty, që pak aty, pe, që aty pak, edhe përzien gjanat, edhe nuk djetë më bëhet tradita, bëhet me fe bashk, nuk djetë më nuk dalohet cila tradit, cila fe, cila është të futën, cila është bazë, dhe pëtjilë dhe kryot një fe e rritë, një fe e rritë de facto. Andaj ne jemi të dhruar në mënyrë të prerë që bidatet mës t'i lejojmë më futën din, sepse bidatet është katrojnë dinin. Bidatet janë më të se haramet, sepse haramet janë harame dhe dinë që janë harame. Musliman den kiamet e dinë që alkooli është haram. Dhe ka për muslimanëve që pinë alkoolin, plot ka sa dush. E kanë pinë kot pejgamberit musliman, tinza, kanë ai që ka pije, e ka pije edhe masandej, herë zbulohet dhe ndoshkohet dhe shumica nuk zbulohen. Po flas kur ka qenë dunya më marr, sepse sa hap tas i pinë alkoolin, por megjithatë ai nuk e dëmton fen ton, e dëmton fen ndërsa fen tonë se dëmton, Islami nuk e dëmton. Ndërsa kur futen bidate dhe njerëz mendojnë se është prej feje, si për shkak të shku me sill, a kollavorreve, me shku me prej atje qurban, me menduar se një traditë është pjesë e fesë, runa Zot, diçka, atëre përzihet. Kjo është rand. pra këto bidate në të randa, për atë arsye duhet liftuar bidatet më shumë se sa çi liftohet harami, sepse janë haram dhe më të madh sa harami. Allahu na çoftë në hajër, ya ja rabbel alamin, e na ruaj dinin, e na ruaj timanin dhe na bëh me tu me faqe të bardh dhe me vdekje në faqe të bardh e me dal para Allahut në faqe të bardh, në mënyrë që të jem krenar, nesër kur dalën para Allahut me këtë islam dhe Allahu i madhruar ftyra tona, në të ndriçon fytyrat tona e të na mëshiron atë botë, çu na kam shëruar këtë botë, inshallah taala, Zoti është i me neve, sa të jem këtë dynja, e kënaqur me neve, ditën që na me vdek, i kënaqur me neve, natën që na me pyet natën e vorrit, i kënaqen me neve ditën që na me dal para ditën që na më dhan llogari, Allahu na forcoftë na mshiroft, ya rabbel alamin, dha tanën xhenet na qoft, Zote din më së miri wallahu alam, wassalamu Aleikum, wa rahmatullahi wa barakat. Realizoi studio produksioni krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fa